Pra, problem, pra, si tuash, premisa që ju nisini... Më falë që nuk ju kuptova. Jo, premisa që ju nisini, pra që kjo qeveri dhe Edi Rama do të vjedhi pronat aty, dakord, nuk përjashton faktin që Fredi Beleri mund t'jeti përfshirë në këtë shitblerjen e votës. Pse i përjashtoni të dojë, pse lidhen me dojë mos? Unë nuk besoj që ka ndonjë kryeministër në Shqipëri që të dojë të vjedhë prona dhe mund ta pengojë një kryetar bashkie. Pra, kjo... do shkojmë aty. Po para se të shkosh aty, kush janë pronat e vjedhura? Do shkojmë aty. Po e marr si premisë të mirë që do shkojmë aty pas disa faktesh. Jo, po marr me argumentin e mbështetjes së zotit Beleri. Pra, do vëmë aty pas disa faktesh. Që t'ju përmend. Në radhë të parë, dëshiroj të them se po, duke filluar që nga qendra e Tiranës, edhe në çdo cep të Shqipërisë ka probleme me pronën. Por, në asnjë zonë tjetër, nuk ka probleme kaq masive dhe intensive me problemet e pronës. Në Himar, çdo pëllëm tok ka një problem. Dhe ky problem është krijuar artificialisht. Është krijuar me synimin përfundimtar të tjetërsimit të statusit të pronës. Po ju them një fakt. Po pse pikërisht? Zoti, do t'ju përgjigjem. Do t'ju përgjigjem. Zoti Rama, dëgjoni faktin deri në fund dhe shikoni bashkë. Do t'ju them. Zoti Rama thiri komunitetin himariot pas një trysnie nga Bashkimi Evropian, nga faktor të tjerë dhe pas miratimit të ligjit 20 të vitit 2020, thëret një përfaqësi të komunitetit himariot me në krye Fredi Belerin për të negociuar. Dhe pas negocimit kushti ishte që në këtë komision, këtë përfaqësi të mos bënte pjesë Vangel Dule, se nxit konflikt. Bie dakord me përfaqësin që të përgatisnin profesionalisht dosjet e pronave të tyre. Ngre komuniteti një grup pune me jurist, topograf dhe specialist të tjerë dhe morën në shqyrtim dhe përgatitën tet. Po mirë, po pse e shfaqson kjo Fredi Beleri? A mund të kjo... më lejoni të mbaroj do vite? Po kjo është e thelbi i pyetjes. E dini juve faktin që po do ju them tani? Jo, edhe një herë. Para... Që të jemi më efikas në bisedë se minutat janë, se po vazhduam me historinë e pronave i marr, duam edhe një juve emision. Juve do jeni prapë në emisionin tjetër. Unë dola sot për të sqaruar disa gjëra që diu për i marr, kjo se doni, unë do pres. Jo, me që ju referuat pyetjes time, thatë ju përgjim zotit. Pyetja ime është kjo, pse ky problem i pronave e shfaqson? Okej, dakor, do të qofse do arrini aty në rregull. Kemi 8.000 dosje, ju lutem shënojeni, 8.000 dosje. Që kanë probleme me pronat. Jo. Nga 8.000 pronar që kanë depozituar. Bërë kallëzim, po. Sipas, jo kallëzim, sipas premtimit të zotit Rama, në institucionet përkatëse dhe premtimi ishte që me dorëzimin e dosjeve, për 3 muaj, kanë kaluar 4 vite, 3 vjet e gjysmë, nuk është bërë asgjë, do të shpallin harta paraprake. Do konstatonin mbi vendosjet, do bëni sugjerimet, do rishikojnë hartat dhe do të japim titujt e pronësis. Me qëllim që të shfrytëzoni pronën tuaj. Janë vetëm 30 me 40 raste që janë kanë gjetur zgjidhje. Trajtuar dhe u janë lëshuar dokumentet përkatëse të pronësis. Dhe po të shikoni me pak raste përjashtime të numëruara në gishtat e një dore, gjithë të tjerët janë funksionar ose të administratës së bashkisë, ose të partisë socialist. Pra, kemi trajtimin e çështjes së pronës në Himar ekskluzivisht nga zoti Rama. Nuk ishte premtimi i Gorrës, ishte i zotit Rama drejt për së drejti me përfaqësuesit e komunitetit. Ka dorë Fredi Beleri në abuzimin me pronat në Himar? E kundërta. Prandaj duhet Himara, thonë ju, që ta kontrolloj këtë çështje. Fredi Beleri ishte edhe në rastin e zonjës Gjaçka është denoncusi dhe nuk kanë dëgjuar deri më sot askëndën e Himar që të thotë zoti Beleri ka abuzuar me pronën time. Me çfarë cilësie do abuzon? Me çfarë atributi do abuzon dhe zoti Beleri? Pse si jemi merit spaku për arestimin e Jorgo Gor? Ky është suksesi juaj, suksesi Beleri. Pse nuk e kush tha që nuk e kam? Jo ju personalisht, ju e kanë flas për mbështetjet e zotit Beleri, po sepse zoti Iliade, doni të themi... Ju personalisht, kur themi ju e kam fjellën forcat politikisht... Edhe mua personalisht nuk më shqetëson. Thonë, gjithë debati që është bërë, po është bërë me gjithë, po i hedhë hisy, greqis, po e bërë për këtë... Thash diçka tjetër, që në qovë se duam të jemi realist dhe të dalje e vërteta në shesh, e theksova nga Korsha, në një deklarat për mediat,